Festat e fundvitit duket se erdhën pak më herët nëse flasim për lajmet e mira që na e bëjnë fest. Ditën e djeshme diskutuam edhe në InfoClub dhe kemi folur me njëri tjetrin dhe kemi parë kudo në të gjitha rrjetet sociale në televizion lajmin e mirë për kthimin e Tropojës që u bë pjesë zyrtarisht e UNESCO-s. Unë kam shumë kënaqësi që këtë mëngjes tani me mjeshtrin e madh Skënder Hakley për të folur për këtë lajm kaq të mirë. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes e mirë se gjetëm. Fillimisht do doja të dija si e pritët ju këtë lajm të madh. Po, vetë mosha ime nuk fluturon, po shpirti fluturoj, me thanë drejten, nga gëzimi, dhe në ndjeva jashtë zakonisht mirë. Një punë e imja, dhe me thanë gjithë jetësore, që nga fillimet e viteve të adolescencës, që kur e marë vetë me kërcimin, pas ta edhe me studimet edhe. Në fund me pregaditin e dosjes që ishte një punë e voliqme dhe me shumë dashurie, me shumë të ardhur. Sa vite ka që merrni intensivisht me këtë pjesë, pra me tentativën për ta bërë pjesë kthimin e Tropojës, pjesë të UNESCO-s? Është bukur ta them, unë kam jetuar në emigracion për 19 vite, 8 muaj, në Firenze, në Itali, në një emision televizir të Shqipërisë, në një emigracion, jem shumë ma patriot se këtu, e ndoqa duke parë, duke të kërësyrë një grup në Tropoj, po nuk ishte krejt me Tropojani, ishte i përzirë dhe me të Gjakovës, dhe ndjeva kesh se Tropoj e ka qenë gjithmonë me kësimin, ka qenë klasën e parë. Dhe u shqetësoa dhe me thonë, djemë të heba, si e ki këtë problemi, thash unë, është profesionin, dhe mora vendim që të këthajem me idejnë për të qurë në UNESCO. Dhe një arritët të mision. Dhe arritëm më në fund. Diçka që kam vënë rejë që ju e keni me shumë merak është që mos të konsiderohet, mos të thëritet nga tjerët kërcimi apo valja e Tropojës, po këcimi. Si cila është veçoria që e bënë dhe duhet jetë pa tjetër duhet të thëritet këcimi Tropojës? Për të vetëm një gjë është se kur e gjete emrin femis, mama dhe nana dhe baba, ashtu dhe të trasim të gjithë. Populli i Malësis, Gjakovës, i Tropojës, i tretë këqim. Po të trasish këqim nuk është të thjeshtë se është një dukuria se i dhënti individuale, është kolektive përësysi se këqimi është para valle, nuk është valle. Këqimi nuk është si valët e kukësit për shumë, si kapën dorë për dorë, kapën gjeshtë për gjeshtë, krahë për krahë, ose si valët tjera që vjen nga gjithë këqimet e trojve tona, borimore, që dalohen nga një tjetër, vjen në formacion nga majtën e të djaftë dhe vazhdojnë gjysë rreth i rreth, por me një korife para që u dheqë, nërse akësimi futet ashtë se t'i vijë vetë, se t'i vijë në botët i shpirtërore, me t'japët, majtë, t'i qeshë, i vrejntur e këshu, si pas asa që ka në shpirt për të shprehur, për të shprehur i djenë e këksimin. Pas të e ka edhe një veqërit të caktuar, se për shumë këksimin nga se është vetjak, është këtë vetjak solistik, dhe improvizëm gjatë kohë, se bërë livizën, sot e bërë festën dëjshej, po i njeti kërcimtar, njeti virtuos. Dhe kjo të mirë gjitha, edhe shëqrimi është me instrument paramuzikor, është me ritmik, për shemë me gurë me rasa, me gurë dhe të këcimtare tropejan e kërcen. Nësa asni nga valët tja nuk mund të shëqrot me këtë muzikim ritmor paramuzikor. Ju keni vite që merën edhe me të rinjë të tjerë që duan të mësojnë edhe të kemë këto vlerat tradicionale dhe të këcimit Tropojës për jo vetëm, po a keni ndo një rast për shëmbull që keni qënë dhe keni performuar, diku jashtë edhe ju ka bërë shumë përshtypje edhe reagimit gjithë të tjerëve? Po, valtar Tropean kanë filluar në festivali jashtë Adheut, jashtë Shqipërisë, që në vitë 1957. Ka qenë virtuazja Gjivajre Gashi, njës past, bashkë me shoqët e vjeta në Moskë, në festival e Moskës, 1957, dhe kam patur shumë sukses. Dili studius të sërkuhe, binin atë mendimin e iden, për të kuptur se pse se cila nga të vajzat kërcen me vetën e vetë. Por ama me një emrus të përbashkë, duke ditu së është i njëti shtrati, i njëti djetë i këti kërcimi. Pas të ka festival pas festivalit, edhe është festivali folklorik komptar një gjërkase një mjënës në gjartë e tjetën që ka shpërtur me këcimin
fuqishëm si të bomicit, se më i qik, që u ba komptare për të rorë, pa thuj se. E shësruar nga virtuozja këngëtare e fëqishme Fatime Sokolin, jesë pasta. Dhe ka vazhdur pasta gjdo kohë herë mas herë. Po më starrojmë se ansambli shtetit për 25 vite ka marrë motivin e tërpoj, se është e feste madhe ka së Shqipëria, është për motivit e tërpoj, së kompletësisht. Kam qenë edhe vetur në atërën me Panajt Kanashin, kur me pyste për këtë gjëra, dhe kërcenim për të mësurë valtarët ansamblit. Kërcenim motivin tonë borimor, kuptohet. Pas taj ka herë bas herë, tërpoja në njëmën sëm e 89-ën, pas qëpimit të parë në gjërakaset e 38-ës, një mësën 38-ës, ftohemi në Zvicër, është ansambli parë shqiptarët që bënë një turne në Zvicër, në historinë e kërësimit. Dhe u ma njëtër nga kërësimit të tërpoj, se tërpoj nuk e vetëm një loj mënyrë e kërësimit. Ndërshët që pas muzikës dhe pas i des. Duke, pas taj, gjë ma bukur për të parë, ishte festivalin në Greci, në Korikun që shkoj, dhe patëm fillimin e Korikut. Ishim për 3 dit, në majtë një avdit, bëllin e përpozot që 3 me dhe javë tjetër. Dhe përthonë, këcimi e shkrini këto problem që mund t'i ketë politika. Ese është shumë pashësorë si metropojës, shumë i dashur. I bashkon këcimi? I bashkon, harron gjithë shka. Edhe për t'i është vetë i mërzitur, për e sistohet të pakëcimi, harron gjithë shka. Dhe të maroj këcimi. Pas e të bërë për shtipit, të shumë është një valtar, një virtuoz aty që kërsenet, ta pjutish. Si mësove, ku mësove, si është kjo, që thët kjo, që a bënë kjo. Një fjallë është shumë kurios për të shkuar dhe në fund. Si mësohet zakonisht këcimi tërpojës? Ne kemi parë që në vendet të ndryshme në përdasma, në festime që mund të bëhen, është edhe këcimi tërpojës. A kam dhe një metoda për mund të kërsej kur shdo? Duhet t'jetë pa t'jetër profesionist, apo është në regull t'a kërcejnë edhe në përdasma, në për eventet ndryshme? Po, është shumë delikat të mahat si motiv, për arsye se ka prafërsi, për t'futën pak me këcimet e rrëthinave të Gjakovës, se dhe ataj kapë marësia Gjakovës se ne, po kjo ndarja administrative e ndarë në qafën e morin një stonën të tropojës. Dhe... Po, sa fja flokut mund kalosh me ato mënyrat e këcimit të rogovës, të lirat, të vajzës dhe mos. Pas ta e shota, shota që në gjason paka shumë, po nuk ditet e këse shmirë, tropojnë e nga tronë me këte. Po, shkojnë dhe dhe të qiftateli, dhe shkojnë dhe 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 të kjo, dhe dhe kjo, ka shumë si hudhën kam maskame, që unë i bërë tasë vartimisht të veqe, më jo kam maskame, nuk është tropojnë, tropojnë është me këcim, nga toka drejt lartësive. Është krenaria e malësojt të bazuat me majt e bjeshkve. Dhe me 5 levizje mund të mësot gjithë të kush. Edhe ju personalisht me artë, studia, për 3-4 raste, me mësëm të 5 levizje, pas taj mund të ushtosh dhe e brema kësimit të tërpojës. Ndërko si e shihni ju brez pas brezi, si kanë ndryshuar, a e duan edhe ata të vejgjit që tashmë po rritën me dashurin e kësimit tërpojës, sepse ne e dim që tashmë e mbron UNESCO, po apo e mbrojnë edhe brezat këtë këtë? Parëmram ka fillot të mbrojnë UNESCO, po këtu është gjë bukur se në tërpoj ne kemi 2 kurse, unë kom hapër 2 kurse, jam drejtuosi 2 kurseve, që në 2012 e këmë apër në Tiranë, pas të me thanë ata që njohen mirë në UNESCO duke komunikuar me shokë me specialista, thanë që duhet të kjetë edhe në bazë të djepja, se për ndryshe nuk qëtë në Tiranë. Tiranë është plecuse. Këtu ka që nga mosha 4 vjeqë e sipër, dhe në tërpoj ka shumë levizje, edhe familjartë, prindrit e donë që fëmija e tyre të kalojnë në kursin e koreografisë. Dhe mësojnë jashtë zakonishtë, fëmija e kanë me qefë, në tërpoj e kanë në gjakë, dëshira tyre është të kërcejnë. Ndërkohë si e shihni ju, tashmë që pas gjithë luftës e madhe për të futur këcimin e tërpojës në UNESCO, tani është si e shikoni ju ndryshimin, si do ndikojtë, qëfar do ketë plus tashmë që do të mbrohet? Po të mbrohet nga UNESCO është gjithë madhe shumë, e jashtë zakonishtë dhe UNESCO do të qojë edhe një farë programimi të punës që do të vazhdojmë ne për të mbajtër, për të rujtër. Dhe kujdesi me madhe ma është tash e tutje, për arsye se vërtet e fitoj, e është në listën e UNESCO-s, por UNESCO-ja për nuk e do që mirë dhe për nuk e mbajtër dhe ta jek. është një shka tjilë që du t'jemi shumë të kujdesshëm. Jo, për në erë dhe nësja dhe shëqyrë që erë.
Po, du të bëjmë kujdes, po, në Tropoj brezat e trashgojnë vetë, kërcimin e trashgojnë vetë. Ky popull e ka ba, nuk është Skënderhaklja që ka ba kërcimin në Tropoj. Skënderhaklja është një i dashurur pas kërcimit, është dashurja ime e pare fundet një të time, që nuk revizim e te, nuk thëmë pëndame e po bashkohëm, po ime të lidhë, të lidhë për gjithë, për dhe në tjetërën dunja. E kemi në Tropoj, po si mund të shpërndajmë në të gjithë Shqiprinë, sepse kemi parë që të gjithë e duan edhe mundohen që në evente dhe festat të ndryshme të kenë pjesë. Cilat janë ato mënyrat që në base mund të bëjmë për të gjithë? Jo, në gjithë do rrethë mund të hapen kurse, por koreografet du të hapen të edhe, edhe të konsultuat me një. Përse në Tropoj ka shumë koreograf, nuk jam vetëm, unë jam i parë, në fakt në 1970, në emigratura e parë koreografisë historikisht në Shqipëri, është hapë në brezin tim. Pas një viti shkollë, një viti shkollë të fëqishme me gjithë pedagogët që kishë marru në Moskë, dhe që sot në Universitetin e Koreografisë nuk jepën ato mësimit, e jepë 100% sigurët. Po, kjo hapët dhe mes regullë që të futët në shkollat mesme dhe nëndjeqare, se lanë mësimore, materiale ka, janë dy libra akademikë që botuar nga unë, Tropoja mrekullive shpirtërore dhe aty ku trupi flet. Aty ku trupi flet, flet kresisht përkëcimin, si ka alinur, si zhvillohet dhe si mbëndë. Bile kam edhe një të shkrujtur, se si edhe mund të shkruhet, si shkruhet muzika. Pra, tashmë lajmin e mire kemi, për duhet ta mbajmë dhe... Duhet ta mbajmë dhe ta përhapim në gjithë njerëzit. Pastaj, një gjithë bukur shumë është se diaspora e përdore ashtë zakonisht, po përdore në dhe vendet e huja. Nga Afrika kanë fillu të kërcejnë, thotë kësim Tropoje. Ne shpresojmë që kësimi Tropojes të këtë jetën sa më të gjatë, një falenderoj shumë që ishit me ne ditën e sotme dhe një falenderoj dhe për kontributin që keni bërë her pas here gjithë gjithë kohës për të patur këtë kësim të Tropojes zyrtarisht në UNESCO. Falenderoj që ishit me ne sotme. Falenderoj.